Atëherë, se në nisjet e misionit i përmëndëm shkurtimisht tre akuzat për Ilir Metën. Si konkretisht ka bërë korupcion si pas pakut Ilir Meta, si i ka pastruar parat dhe qëfar ka fshehur në deklarimin e pasuris? Mi qënë se këtu janë tre akuzat, pra korupcion, pastrim parash, mos deklarim pasurin. Do mjetë një pak kohë për të bërë një përmbledhje ose rezume, sepse në fakt njoftimi i pakut është pak, do të thoja unë, ka konfundim brënda mënyrë se si kemi arritur deri në këtë pikë, megjithatë, ajo çfarë është e kuptueshme është fakti që të gjithë procedimet penale, të cilat ishin hapur në SPAK për zotin Meta dhe personat e lidhur me të janë bashkuar në një të vetëm. Çka do të thotë që sot zoti Meta ka përballë tre prokurorë në akuzat që janë ngritur ndaj tij, duke nisur me dy prokurorët e çështjes Çesdia, që janë Arben Kraja dhe Altin Dumani, dhe prokurori tjetër i cili ka hetuar pasurinë e familjes ish presidentit dhe lobimet e ish Lëvizjes Socialiste për Integrim, që është prokurori Sotir Klapi. Okay. Hetimi fillestar për zotin Meta ka të bëjë me kallëzimin penal që është depozituar në ish prokurorin për krimet e rënda vitin 2019 nga ish juristi i Romeo Kara, i cili është shprehur edhe më herë dhe ka qenë një nga zërat më kritik dhe më akuzues ndaj zotit Meta. Ky kallëzim penal është marrë nga prokuroria posaçme duke regjistruar dhe procedimin penal për katës, ka nisur hetimet, dhe më pas në vitin 2022 patëm dhe dy kallëzime tjera në SPAK për zotin Meta dhe për zonjën Kryemadhi, fillimisht nga ish deputeti Arit Valteri, e më pas edhe nga avokati Hidajet Beqiri, sa i takon shpenzimeve të familjes, udhëtimet jashtëvendit, pra lobimi, shpenzimet shëndetësore dhe lobimet. Pak muaj më parë, pasi zoti Meta është pyetur dy herë në prokurorinë e posaçme për disa orë, kryesisht për çështjen Çesdia, vetëm pak muaj më parë, besoj në muajin gusht, prokuroria e posaçme ka bërë një bashkim të tre procedimeve penale në një të vetëm. Dhe më pas kam përdvijuar me episodet për akuzën e korrupsionit, pak thotë që është provuar që në kohën kur zoti Meta ka qenë ministër i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës, ka përdorur influencën e tij, sa i takon lidhjes së kontratës nëpërmjet kompanisë Dia me Çezin, ku përfaqësuesi i kompanisë ishte pikërisht Kastrioti Ismailaj, një person i dënuar ky në një proces të mëparshëm gjyqësor për këtë çështje me 11 vite burg, por për shkak të përfundimit të 3/4 të dënimit, zoti Ismailaj është dënuar, është liruar para disa muajsh dhe sipas informacioneve nuk ndodhet brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Por duhet të kemi prapë këtë personazh, sepse është një nga personazhet kyç. Po pra, që ka dhënë dëshmi, ka dhënë dëshmi të reja Kastrioti Ismailaj dihet. Në fakt, që në kohën kur zoti Ismailaj mbahej në burgun e Fierit, ku kryente dënimin me 11 vite burg për mashtrime pasoja të rënda, sepse sipas vendimit të gjyqësorit të këtij procesi, ai është shpallur fajtor për mashtrim dhe për një dëm ekonomik në vlerën e rreth 6 milionë eurove. Okay. Në atë kohë, në fakt zoti Ismailaj është shoqëruar disa herë në SPAK nga burgu. Nga burgu në SPAK? Me kërkesë të prokurorëve Dumani dhe Kraja, në kuadrat e hetimeve të Çesdia, un kam informacione që ai është shoqëruar disa herë nga burgu i Fierit në drejtim të SPAK ku i është kërkuar që të dëshmojë për këtë çështje. Nga ana tjetër, prokuroria e posaçme nuk jep shumë detaje, po themi, sepse ne nuk e kemi as vendimin e gjykatës 167 faqe që ka zoti Gjokutaj, avokati i zotit Meta, nuk kemi as fashikujt hetimor apo provat që SPAK-u ka dorëzuar në gjykatë për të marrë këto masa sigurie. Po pra, megjithatë, tani, ma përmblidh pak, korrupsionin në kohën kur ishte ministër ekonomie për Çesdia. Për Çesdian. Tjetër, për çfarë akuzohet? Më pas akuza e pastrimit. Çfarë korrupsioni ka bërë tjetër? Atëherë. Për çfarë çështje tjetër? Një tjetër korrupsion ku zoti Meta bashkë me ish bashkëshorin e tij zonjën Kryemadhi kanë kryer në bashkëpunim, është fakti sa i takon edhe zgjedhjes në krye të AKEP Piero Gjigja. Të Piero Gjigjos, ku në atë kohë është propozuar pra nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe për shkak të influencës që ka ushtruar zoti Meta, si kryetar kuvendi, por dhe bashkëshortja e tij si deputete, ka ndërhyrë për të certifikuar pikërisht një kompani në tregun e telekomunikacionit për të futur fibrën optike, dhe më pas nga kjo kompani ta kanë përfituar të ardhurat të palishme nëpërmjet një karte krediti
thot prokuroria e posaçme, kanë shpenzuar para me karta krediti që janë vënë dispozicion nga kompania që u favorizua. Pra kompania i kishte vënë në dispozicion kartën e kreditit për të bërë ata shpenzime. Për bërë shpenzime, por që këto nuk janë deklaruar në IDDKPI në bazë të detyrimit që kanë zyrtar. Dhe këto SPAC i ka të verifikuar, pra i ka arritur të mbledhi prova për këtë. Mi ke pak nga çështja çesdie sepse është shumë interesante. Jo, nuk të ika, po thjesht doja që ta përmblidhnim për ta bërë më dinamike. Për këtë çështje, në SPAC janë pyetur disa persona. Ndërto, unë kam informacione që është pyetur dhe një ish prokuror, sepse ishte bani mend, kanë qarkulluar disa informacione në kohën kur ka nisur hetimi nga prokuroria e Tiranës në atë kohë nga task force-a e krimit ekonomik, mbi disa komunikime ku ekspozua lidhja e Zotit Meta me biznesmenin Kastriot Ismaila, ndërto dhe një SMS e famshme ku Zotit Meta, vetëm një ditë para zgjedhjeve të vitit 2009, i kërkonte Kastriot Ismailajt 200.000 euro me patjetër. Por çfarë ka ndodhur? Në bazë të vendimit në atë kohë të drejtësisë, këto përgjime janë azhësuar me vendim gjykate. Por nga ana tjetër, unë kam arritur të mësoj që prokuroria e posaçme ka arritur që të gjejë fizikisht materialet e këtyre përgjimeve, pra në kuadër të këtij procedimi penal, vleshmëria apo pavleshmëria e tyre mbetet për tu diskutuar, dhe pikërisht prokuroria saj kohë është pyetur disa herë në prokurorinë e posaçme për të dhënë pikërisht deklarime në kuadër të këtij hetimi për mënyrën se si është arritur deri në vendimin e azhësimit dhe për mënyrën se si nuk janë azhësuar. Thash nuk e di nëse do të përdoren dhe nëse janë futur në fashikullin hetimor këto materiale. Për të vijuar më pas me akuzën e pastrimit parave dhe mos deklarim pasurie. Jo, kemi edhe episod tjetër korrupsioni. Po, kishte edhe raste të tjera ku flitej që edhe Monika Kryemadhi kishin përdorur ligjet posaçme, kishin bërë ligjet posaçme në favor të bizneseve të caktuara. Në rol të njëjtë si në rastin e ndërhyrjes dhe influencimit tek AKEP, edhe në vitin 2016-2017, në kohën kur zoti Meta ishte kryetar kuvendi dhe zonja Kryemadhi deputete. Po ashtu kanë vijuar me favorizimin e një biznesmeni. Madje thuhet në prokurorinë e posaçme në njoftim që kjo është bërë dhe një ligj me porosi në këmbim të një vile të ofruar pikërisht për shkak të këtij favori nga biznesmeni, nuk jepen detaje më tjera se ku ndodhet vila. Ku ndodhet vila në emër të kujt është regjistruar etj. Radhë më pas dalim tek shpenzimet e famshme për operacionet plastike që është përfolur në fakt çifti Meta Kryemadhi. Po dhe ka reaguar dhe vetë Monika Kryemadhi dhe ku ka dalë nga SPAC. Mohuar, janë verifikuar në fakt dhe gjatë periudhës 2013-2019 SPAC thotë që janë rreth 106.000 euro shpenzime mjekësore, sepse kështu janë deklaruar, pra, shpenzime mjekësore dhe ndërhyrjet estetike, janë tek shpenzimet mjekësore, ku janë evidentuar momente ku janë paguar për klinika private jashtë vendit dhe nuk janë deklaruar në deklaratat periodike pranë IDDKPI, duke u ngritur akuza e fshehjes dhe mos deklarimit të pasurisë. Po ashtu, në kuadër të këtij hetimi, SPAC ka kryer disa letër porosi, sa i takon çështës së lobimit, se harruan. Kemi të bëjmë me një faturë prej rreth 430.000 dollarësh, $430.000, të cilën prokuroria e posaçme thotë që ende nuk e ka gjetur burimin se si janë paguar këto para, sepse Lëvizja Socialiste për integrim në deklaratën periodike pranë KQZ-s e ka deklaruar sikur kjo shumë parash është lëvruar nga fondet e partisë, por që nuk ka rezultuar e tillë. Ndaj edhe kemi letër porosi me disa vende që mund të cilësohen edhe pararesa fiskale, duke nisur nga Qipro, San Marino, ndërsa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë për pjesën e lobimit, ndërsa për pjesën e çështjes dhe shpenzimeve për operacione plastike apo për shërbime shëndetësore janë marrë letër porosi ku janë verifikuar udhtime të çiftit në Austri dhe shtetin italian. Dhe janë shpenzimet pa justifikuara këta? Janë shpenzimet të pa justifikuara dhe të pa deklaruara, thot prokuroria e posaçme, siç thash, në vlerën e rreth 110.000 eurove, ku shumica për këtyre shpenzimeve nuk janë deklaruar në deklaratat periodike. Ajo çfarë mua personalisht më bie në sy është fakti që
Për veprën penale të korrupsionit, zoti Meta ka dhe atë aktiv dhe atë pasiv. Pa. Dhe megjithëse përmenden emra apo inicialet të biznesmenëve në fjalë, nuk kemi një ngritje të akuzës. Nuk ka ngritje akuzës. Sepse, po në fakt, do të ketë? Normalisht ke informacion që do të ketë apo? Po, sasmë thotë që hetimet për çdo episod apo veprimtari kriminale të evidentuar deri në këtë moment të vijojnë për evidentimin e edhe këtu doja të ndalesh atë. Personave të tjerë.